Ilir Beqa do të shkojë në burg. Gjaçka është në Prag dhe gojët e Liga thonë se ngeli shtatzën fiks me shpresë se do t'i shpëtoj prangave. Skandali i inceneratorëve pritet të shpërthejë nga dita në ditë dhe koka e parë që do të pritet është jo vetëm ajo e drejtorit urbanistikës në Bashkinë e Tiranës, por edhe e Lalit. Firmat e Sezam Bitbar dhe Erionit nuk fshihen dot. Nga ana tjetër, skandalet e koncesioneve në shëndetësi pritet të shtrihen deri tek ministrja e parafundit Ogerta Manastirliu. Beqa vërtet i nisi, por ato milionat e Ogertës zorë të mbulohen me shosh. Dhe në fund, kur këtyre tu jetë gjetur vendi, është Balluku, Krifca, Denaj, Kumbaro e ca të tjerë. Mund të vazhdojmë edhe më tutje, por besojmë se panorama është e qartë. Këto kohë askush nuk do të donte të ishte në vendin e kryeministrit të Shqipërisë. Ka ardhur një moment në qeverisjen e tij që s'ka propagandë që t'i bëjë dërman, s'ka ushtar që i shërben dhe që nuk është përlyer dhe s'ka mbetur më njerëj afër tij pa u bërpis. Sikur të mos mjaftonte ky hall, nuk ka mbetur më as edhe një rjosh ambicioz që të dojë t'i afrohet. Kush nuk mundi të ikë, ka kapur një cepë po i lutet Zotit të ndodh mrekullia. Ndërsa Bablokut i është kthyer uria prap, duhet ushqehet për të vazhdojë qeverisjen edhe ca vjet të tjera. Po me kë? E dini atë historinë e Nastradinit me qershit? Hëngri aq shumë Nastradini ngrat, u mbi ngop, ju nakatos stomaku në fund qershive që i mbetën, u urinoi sipër. Vajti nga vajti, por në kthim e kish marr aq shumë uria sa ju kthye prap qershive që kish shuruar në drek. E filloi këtë nuk e kam shuruar dhe fape futin goj. Një nga një derisa i hëngri të gjitha. Në këtë pikë është edhe kryeministri ynë. Dhe a e dini cila është qershia e parë që ka zënë në dorë? Bashi ish ministri i Brendshëm. Ai që e përzuri si qenë, e hodhin kosh dhe e la me kisht në gojë, Fatmir Xhafaj. Qershia e parë e pashuruar sipas Bablokut është Xhafaj. Burimet e afërta me të thonë se ish miqtë janë takuar dhe kryeministri është lutur në gjunjë që t'ia falë nxitimin e ca viteve të shkuara dhe të vihet punoj sërish me të. Rama po i betohet Xhafajt se nuk i ka hedhur sipër asnjë pikë shurr. Me të vetëm Bablloku ka lënë detyrë se si mjeshtër i ligjeve të vjetra të mafjes, detyra e parë e Xhafajt është të shpëtojë Erionin. Lali është aq shumë i zhytur në lumin e korrupsionit, ka lënë kaq shumë gjurmë pas sa nuk ka zot që ta shpëtojë. Thonë se ai është tradhtuar edhe nga njerëzit e afërt të tij që kanë filluar të bilbilosin, por Lali i duhet Bablloku dhe në mos zoti një kërë me ringjallur si Xhafaj edhe mund të bëjë diçka. Pastaj janë të tjerët, shumë e shtrenjta Ogert për Bablokun, është në prag të derës së drejtësisë, edhe ajo duhet shpëtuar. Për këtë arsye, i mbetur vetëm dhe me shpatën e Demokleut mbi kokë, Edi Rama po kërkon shpëtimin te kokra e pare qershisë së Nastradinit sipas tij e pashurosur. Çfarë do bëj qershia? A do bëj rezistent Zagari i vjetër i rendit? Gojët e Liga thonë se një hijen e vjetër si ai nuk ka rreshtur kurrë së punuari. Zyra e tij ka qenë gjithmonë plot duke krijuar një shtres të padukshme pushtetin në toksor. Ai është gati të rikthehet. Ama se sa do ta harroj atë urinimin që i bëri në fytyr Bablloku vite më parë, këtë do ta shohim. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.